Po ndalim pak tek ajo çfarë ndodhi në Maltëzi, në fakt një skenë që nuk është se nuk është përsëritur herë të tjera, nervozizmin e Aleksandar Vučićit kur i kujtojnë Republikën e Kosovës. Është një shfaqje e përhershme e Vučićit, ende ai nuk e kupton se Kosova është një tjetër realitet dhe nuk mund të jetë më kurrë pjesë e Serbisë. Është edhe një shfaqje paksa teatrale sepse ai është aq racional që ta kuptoj se Kosova tashmë është republik, është shtet sovran. Ai është i vetëdijshëm se në Mitrovica, as në Prishtinë, as në Prizren nuk vjen dot pa lejen e organeve të Republikës së Kosovës. Çështja është se pse ai shpërfaqat nervozizëm ekstrem të një shovinisti, po ashtu ekstrem, e ndërlidhur relativisht shumë edhe me faktin se Republika e Malit të Zi është antare e NATO-s dhe me gjithë përpjekjet e tij këmbgulse, ai psoi një goditje të madhe në zgjedhjet lokale në Podgoricë. Dhe me gjas, në rast se çdo gjë është vete kështu në këtë drejtim, në zgjedhjet e ardhshme, sado që janë ngritur në këmbë gjithë popat e Serbisë dhe gjithë politika e Serbisë, qytetarët e Malit të Zi pastaj mund të votojnë ndryshe. Kjo i dhem atij. Po, edhe duket se edhe gjua kërcënuese edhe ndaj vet Malit të Zi, kur i kujtoi pavarësinë, i kujtoi se ke njohur pavarësinë e Kosovës, më pas kujtoi deklaratat e të bëra nga Djukanovic, kujtoi vizitën te kroatët të presidentit Zoran Milanovic, tha dhe unë do vitë të takoj serbët. Pra duket se ishte i nervozuar dhe nuk ishte as pak i qetë në daljen e tij para mediave në Malit të Zi, edhe pse në samit shkoi me vonesë. Shkoj për drejt. Ke plotësisht drejt, Esmeralda. Ai ishte krejtësisht gati thuj se jashtë kontrollit, sepse zhvillimet politike brenda Malit Zi janë paka shumë zhvillime politike që e sinjalizojnë Vučićin se Malit Zi mund t'i dalë jashtë kontrollit. Por ai këtë rast me gjithatë e shfrytëzoi dhe paralajmëroi Malin e Zi se nuk do të ketë dhe aq leht. Fotot e ti me përfaqësuesit e kishës, takimet e ti me përfaqësuesit e kishës atje janë dëshmia më fuqishme se ai do të bëjë çdo gjë që Malin e Zi ta ndaj, atë që si arriti do ta bëjmë me Kosovën e Veriut, ai do të bëjë përpjekje me çdo çmim që ta bëjmë me Malin e Zi, sidomos pjesën perëndimore të Malit të Zi. Dhe kështu sipas projekteve politike serbe, gjasat pastaj do të ishin që Serbia të kishte një dalje të ngushtë në Adriatik. Betejë po bëhet për dalje në detin Adriatik në rastin konkret. I kujtoj në fakt edhe kur ishte rasti i Kosovës, se çfarë do thoshte nëse ai do të përmendi disa republika që mund të dilnin brenda Malit të Zi. Por ndoshta ka harruar se ka edhe një republikë shqiptare në Malit të Zi. Nëse ndaj Mali Zi. mundet se nuk e logarit fare edhe një fakt tjetër historik. Kur fuqit evropiane i kishin në marveshje me Perandorinë Osmane i kishin akorduar aneksimin e Malit e Ulqinit dhe pjesëve tjera shqiptare, po sidomos të Ulqinit, ishte parashikuar edhe një lloj afati i këtij kalimi, i këtij qëndrimi, dikun 100 vjet, saktësisht 100 vjet. Dhe pas 100 vjetëve do duhej të rishikohej. Vučićit edhe mund t'i ketë shkuar ndërmend se kanë kaluar 100 vjet dhe mund të shikohet kjo qëndrimi i Evropës atëhershme. Ai kujtoi Republikën e Gucis, jo Ulqinin. Kështu që ka dhe ca territori të tjera më lartë. Mund mos i ketë shkuar ndërmend sepse Republika e Gucis, e sidomos Beteja e Nikshiqit, e tmerron atë.